Që nga koha kur u mendua gabimisht se shoqëria civile kori një fitore të madhe kundër sjelljes plerave kimike në fillim të kësaj qeverisje, nuk pati ndonjë betejë që të tregonte muskujt edhe zemrën e qytetarit të zakonshëm. Qytetarit zakonshëm që sillej përtej pasionit politik, jo militantit. Ne kur nuk kemi punë me militantët. Militantët janë antipatik. Njerëzit që mendojnë me mendimet e tyra të lira janë ata që sjellin zhvillimin përpara. Ata janë njerëzit me cilën flasim ne. Qeverisja bëri atëre një tërheqje të padëmshme për të. Dhe njerëzit lanë të lumtur sheshin drejt padijes së tyre. Çfarë ka ndodhur sot? Sot plerat e rrezikshme, inceneratorët, drogat e forta, trafikantët, bashkiake deputet me rekorde krimi, vrasës dhe dhunues të shëmtuar të grave, janë ulur këmbëkryq me sens të lartë protagonizmi në një territor të vogël që ne, unë për fat të keq, e quajmë me hipokrizi atë dhe i dashur. Dhe asnjë nerv lirie, reagimi apo dashurie nuk zgjohet më. Kjo është vdekja e paguar e shoqërisë civile, për cilën na u kërkua që atëre, më rrëfeni ku e ka varri, që t'i çoj një lule triumfi.